Mirëdita fëmijë, mirë se qëndroni përpara ekranit të televizionit shqiptar. Më shihni mua bashkë me fëmijët që do më ndihmojnë të bëj gjëra me kërc-kërcën, me ngjitës dhe me letrat me ngjyra që kemi përpara dhe me ndihmën e vyer të dy fëmijëve që kuptova që janë binjak. Megjithse me syrin tim si piktor, sigur edhe nuk më ngjajnë shumë për binjak, po që nga binjak. Tani, duhet të di një herë emrat, pasaj të fillojmë punën. Gent? Edhe? Jon. Jon. Genti dhe Joni, shumë jenë. Tani, pyetja e parë, Genti dhe Joni, plazhi po vjen. Keni marrë masat, ku do shkoni? Dini? Po. Det, liqen, lum, pishin? Det. Det, mirë. A që ku shkohet në det, gjithë ditën aty rjetet bregu? Ja. Larje, zhytje, gjitha. Pa e dini fëmijë që është e papar, po të keni një palë syze uj, të keni një tubë që merë frymë, dhe dy lopata, dhe është një mrekulli të shihni se çfarë ka poshtë detit. Përveç që do një gome, rote, këpucë, çizme, që mund të rastisi dhe ta shohësh në për det, pjesa tjetër është një mrekulli. Ka bimësi të papar dhe pesh me ngjyra papar. Por që të bëjmë këtë personajin që ka këtë dhe si që uet aji, që ka të maskën, ka të tubin... Zhytës. Zhytësi ose polumbari? Polumbari. Shtu. Ale, që të nga kujtoj një gjithë të tivë kjo, unë kam dëshirë të bëj një fëmi me një palë syza, me një tubë. E është duke kapur një peshkë. Dhe në thënë këtë bën zhytësi dhe asë gjithë tjetër. Ale, që të bëj një gjithë të tivë, që të nga kujtoj që pa vjen vera dhe duhet të marrim masat, unë kam zgjedhur një letër të tillë. Mund të jetë edhe një letër blu. Meqenëse është deti i tillë, por për kapriçën time, mendova, po sikur ta bëjnë këtë ngjyrë detin, se nuk kushton asgjë. Më shumë do na çojë në mend të detin ai personazhi që do bëjmë këtu brenda ne. Tani, çfarë do na duhet që të nisim këtë personazhin? Një. Do na duhet një letër e tillë që do jetë paraafërt me ngjyrën e lëkurës time. Është paka shumë e prafërt. Të bëjmë personajin tonë të çuditshëm, që do jetë një fëmijë kokman, me flok pak, me një syze këtu, me një tubë të goja, me një këmbë dhe me lopata. Tani, fillojmë, bëjmë një kokë të rumbullakët. Dinë bëni një harpë, një rreth? Po. Bëni një rreth. Kjo është letra juaj. Unë do presa gjëra tjera, sepse më duhet. Çfarë ngjyre janë ato lopatat, apo ka lloj-lloj ngjyrash? Oto zeza, ose vera. Oh, s'ka jeshile? Ndoshta. Qa po më përqeni një jeshile të ishin. Me gjitha to, unë i bëj përqevin ti një jeshile. Pa. Sepse, një ditë bukur dhe ajo firma që prodhon këto gjërat, mund t'i prodhon dhe jeshile, pse jo? Tani... Sa të madhë, pa? Tani, shite, letrën e kemi kaq të madhe. Do bëjmë një logaritje. Koka duhet të vi diku këtu në mes. Po do logarisim që kemi duart, do logarisim që kemi pak trup, dhe këmbët që do na vinë këtu. Atëherë mendoni sa do jetë koka. Po e bëhet një çik të madhe, kemi mundësi ta bëjmë dhe ta presim ta bëjmë më të vogël. Po mos i prini të vogla se s'kemi mundësi ti bëjmë të mëdha. Po. Ti? Fëmi, një formë mund ta presim të madhe. Dhe më mirë të shkojmë ta presim me mendimin që ti jetë më e madhe, sepse rrugës e shohim dhe mund ta presim dhe e zvoglojmë. Po kur e bëjmë të vogël, nuk mund ta bëjmë dot më të madhe. Që ta dini. Tani, mendoni, një kokë do jetë diçka e tillë kaq. Po. Mos e bëni rreti në mes të letrës, do na harxhoni një letër. Na vjen mirë është. Për ta kursyer, mund të bëjmë të gjë ose thjesht bëni rrethin sepse do nxjerrim pastaj edhe këmbët dhe trupin. A rregull? Po. Tani jepi një herë të shoh se ç'mendim keni. Unë do bëj një gjë tjetër. Kam marr këtë letrën me shkëlqim. Çfarë do bëjmë me këtë? Derisa binjakët të mbarojnë punën e tyre, unë do bëj punën time. Do mundohen të bëj një peshk me shkëlqim.
Jeshtë, ta shohi njerë, të mundohen që ta presë. Nuk e ke bërë edhe që më mbua, pa ustale. Dhe të presi më mirë, në fillim, unë presë, vetëm një 4 orë. Pastaj filloj dhe nga dalë nga dalë, me kujdes, sepse kjo është letër alumini, duhet ta presim pak me nga dalë, sepse mund të na iki dora dhe e prishim gjithë figurën, nuk është si letrat e tjera. Po bëj një peshk, më përqejo ta bëj me shkëllqim. Zakonisht, peshit kanë shkëllqim? Apo së është e vërtet? Janë këshu si prej argjëndi. Po së vërshem. Pa, preva një form të tjilë. Êshtë të kolajtë. Tani këtë, duaj që ta ngjisë diku këtu. Pritë të ashtia dhe. Përdoj një grëshërët, fillohi punën. Tani, këtë mund të ta ngjisë diku këtu. Mund të ngjisësh këtë duke përdojur një stikë. Po këtë dëshirë, mund të shtosh disa peshtë të tjerë. Oke? Letrën e ke. Kjo do të bëj punë. Po. A, regon. Urdëra. Shumë në mirë. Tani, qarë du në duhet tjetër? E mirë atë mirëve që të bësh një prerje sa më të shpejtë. Ta që, shumë mirë. Pritë direkt. A, shtu. Se kjo edhe mund të më duhet. Shumë mirë. Ska gjë, gjithë njerë këtë të shqit. Gjithë trupin e peshkut? Trupin. Gjithë trupin. Ashtu, shumë mirë. Oke, po këta, e vure me gjithës? Për jo, ako. Për vërë këtu në gjithës njerë. Shumë mirë. Gjithi? Tu s'ka gjithu, në njëse pak. Mirë, oke. E bërë. Oke. Shumë mirë. Kjo është koka, ha? Ja pra ku kemi një patate. Kjo është koka e fëmijës. Kështu do jetë. Ma përqenë në këta mënyrë. Tani, këtë të bëmë këtu, diku, në mes. Oke? Në regu. Tani, qëmë do nga duhet tjetër? Do nga duhet në... Duhet bëjmë një trup, paka shumë. Jo, kësht trupi, po këtë të bëjmë sikur është i zhytur, sikur është futur në ujë. Pra, të do nëzjerim robot e banjos, që të bëjmë në këtë mënyrë. Pra, të bëjmë një prerje të tjetë. Ty do jetë trupi, tu pësej. Dhe më venë, do jenë robat e banjës. Atere, si ti bëjmë robat e banjës? Unë kam një mendim, me mundin time. Me që kjo është një zhytës, atere. Robat e banjës e këti po i bëjmë me një spirancë. Po zgjetë me mundin time, atere. Bëjmë një gjëtë tjilë. Një spirancë, taka shumë është tjilë. Me një rrë. Ta shi, më bëjë të vaqë shkretë më dha, si të duash. Oke? Pra, zjodha këtë loj motivi që kam këtu. Bëra një form të tjilë, të cilë do jenë robat e banjës, dhe t'i vëmë këtu, dhe gjitha këto po i bëj me, si i thonë kësajtë, që ka beta njëja? Spiranca. Spiranca. Ale, bushe me Spiranca, të vogla dhe të më dha. Këtë personajji ka nevoj tani për një palë syza. Pa, syza, qa një gjyre t'i bëjmë? Uqe? Plani. Anë, apo marë në një gjyre tjetër? Edhe blu. Blu, oke, blu, a përqenj blu. Tani, do fillojm të bëjmë syzat. Si do bëjmë syzat? E para punës, të nëzirin një herë një formë. Ja, po. Gjite. Do të nëzirin formën, sepse unë do bëjmë syzet të cilët do t'i vë bikëtë. Atere do bëjmë një gjëtë. Do vizatoj edhe një herë formën e kësajtë bi letrën që kam. Kaltra, mirë se erdhe.
Përshëndetje. Të kemi. Ani prit njëherë se do mzirin formën e syzeve. Besoj gjë pesh. Tani, kjo është koka, kjo është kopja që i bëra kokës unë. Pra, ky rreth është i ngjashëm me këtë rrethin. Unë nuk dua asgjë tjetër nga kjo që kam bërë, përveç se këtë pjesën këtu, që këto do jenë syzet e polumbarit e atij fëmijës që zhytet në ujë. Pra, më intereson vetëm kjo pjesa këtu, të cilën do ta pres. Ndërsa unë nuk dua asgjë tjetër nga gjithë Viktorit, po bëj se paqe e një rosi në bab. E po me. Urdhëno. Kaltra, jemi duke bërë një punë të cilën ti nuk ja ke ide fare sepse. Do bëjmë një punë që ti nuk e ke ide sepse ti nuk zhytesh. Njerëzit zhyten. Ku zhyten njerëzit? Tani. Shumë mirë. Nga ku shpjese kishim? Ja ku e kemi personajin ton. Ja ku po e vëmë syzet. Ta shim bik të, do bëjmë dy sy. Tu do bëjmë një goj, edhe do bëjmë edhe a tu bi ka, a tu bi on. Do dhe vëmë këtë tu bi këtu. Arrova t'ju them. Me qëfar me e frymë këtë personajin, duhet pa tjetër një tub. Atere do t'i vendosim edhe një tub tuk e goja. Ti zhytësit. Oke, ta shi prite këtë formën këtu. Ajo është pipa e lungjëve të zhpitori e nga trauti. Po, ani, do më bësh, dy rumbullake këtu sy, do më presish nga një letrë e bardë. Letrë e bardë ku është, do t'aja punë. Ura! Ti nuk i njevë, t'kaltra njerëzit zhytën në ujë. Zhytën në detë, zhytën në liqenë. Se kam të shirë dhe janë kuriozë të shohen, se qëfar ka poshtë, disa zhytën të këpar, disa kanë sa armë që brasin peshqët. Gja, gja, tani, dhe Viktorit. Unë jam të kjo pjesa më mirë zhytëni të shohim, se për të vrarë pasaj. A ti poshtë ka peshtë në gjëra shumë? A, pasaj unë ka marrë në plashtë të bëjë plashtë dhe të argëtonë, unë s'ka marrë në për të vrarë të gjithë lavi gëzojnë kur din nga deti një me një heshtë të madhe me një maskë i frikshëm veshur me të zeza në mes të plajit. Ja, ja, nuk ka kërë në masë një qëmë të zinë, pa jelja ma bito, kam thëmë. O shbëjnë ta këtu. Po nese, shumë mirë, ja ku i kemi edhe robat e banjoz. Ta shi, dalë nga dalë do fillojnë edhe ti gjisin të personajët. Atere, qarë dhe të bëjmë? Një, dy, tre, dhe fillojnë punën. Kjo duhet gjitur këtu. Pastaj, kjo duhet gjitur këtu mbrapa. Pastaj, unë do merim një qik që të bëj edhe këmbët. Oke? Në regun. Pastaj, do vëm edhe këtë tubin këtu. Pra, na duhet që të bëjmë një gjë tjetër. Të bëjmë... një goj. Ashtu, bëjmë një goj. Po, këtu qa ka? Do vëm sa gjëra këtu. Një undë. Një undë. Atere, si bëjmë bëjmë një gjë. Që janë ato fluskat. Në regu, bëjmë fluskat. Ta shi, që të duken të amat ato fluskat. Qa në duhet tjetër? Ja, bravo, kaltra. E manqor. Të bëjmë kështë të Viktorit. Që të duket ajo fluskat të amat, kjo do një dritë shë. E shumë është bërë të në maja. Ora, ajo drita në duket sigur është një top. Shumë mirë, i preve, bravo. Të fillojmë të njësim? Po. Oke. Tane, fillojmë dhe njësim. Nga dalë, nga dalë, to që kemi bërë. Një, gjisim kokën në fillim. E kemi këtu. Një kokë. Të gjithë, duhet në gjisim syzës. Shumë një. Dhe dhe në vëmë këtu, ha? Tu. A vere. Oba. Vëmë syzat. Jaku i vëmë dhe syzat. Syrin. Një sy këtu, një sy tjetër këtu, hm? Po. Një sy këtu, një sy tjetër këtu. Gjite! Shumë mirë. Se mos i bosh tre sy, zezë Viktorit. Gjite da të syrit tjetër, edhe bërë një pik të zezë syrit.
ka nevoj. Tani, na duhet, po, do bëjmë këmbët. Hmm? Si do t'i bëjmë këmbët? Ja bëtë pikë në zizë, ke syri, bëjeni. Tani, për këmbët, mbetjet e letrave, nga e cila neve nxorëm kokën, mund t'i përdorim për të bërë duart edhe këmbët. Shumë mirë. Papar. Ca duar, dy këmbë, edhe ato lopatat. Mirë? Po. Këmbë, dini t'i bëni? Po. Ai, unë po bëj një këmbë tjetër. Për mendimin tim, këmbë do të bëhet shumë e thjeshtë. Në këtë formë. Pra, vjen pak dhe mbyllet pak këtu. Mbyllet pak këtu këmba. Të do t'a vëmë këtu mbrapa, një. Okej? Okay? Tashi, ta ngjyrojmë, ti vëmë gjithës. Këmba është thjesht një prerë e tillë. Në këtë formë. Mund t'i dhe drejt, e hëngra pak nga fundi. Nuk na prishën si punë. Të do t'a vëmë me një herë këtu. Poshtë pantalonave, shumë mirë. Qa na duhet tjetë, do na duhet të bëjmë, qa po bënë aty? Ja ku e ke. Nëzi prish një letrat e më dha, përdor një herë ato që na kanë betur, ato mbetjet. Pastaj i hymë letrave të më dha. Qa të duhet? Do të bësh duart? Po. Duart. Si të ti bësh? Bëj duart me hark? Dy harqe këshu? Po. Dy harqe edhe pak këshu. Tuk, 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 tuk. Bëj një si gong. Ma duhet... Bëj një kong tjetër që shpiktori se ke për të harruar me një kong polumbari. Tani, kam harruar pa bërë. Polumbari ka të nevojshme pa tjetër lopatat, që janë të ngjashme me këmbët e patës. Me sa duket atë do kanë kopjuar. Një letër të kaltër. Mund t'i zgjidhni një letrat për të bërë lopatat ngjyrat si të doni. Po unë po zgjedh të kaltërën. E përthyjmë gjithmonë në mes letrën për të nxjerrë të ngjashme dy pjesë. Kur ti presim. Tani do bëjmë formën. Forma është e tillë. Në qoftë se keni parë lopata. Kjo është forma e lopatës. Një e tillë. Tani do ta pres, sepse duhet të nxjerr dy të ngjashme, të cilat do t'i vë te këmba e këtij fëmijës. Shtu. Shumë mirë. Mirë ngjite. A se vrit mendjen. Kaltra. Po të zhytesh në bet, do shohish çudira. A ti po zhytesh? Po. Qa ka poshtë detit e diti? Peshq. Po tjetër? Ka këshu nga këto bimos të gjithiktorit. Po tjetër? Ka kandila që të djegin të komba. Po tjetër? Po tjetër është ke polumbari që po qoj në me ke deti. Po tjetër? E di kushë tjetër të gjithiktorit? Hmm. Po zgjendi me jonin, po shkoj me pushime, po i në rekta zhjetër të gjithiktorit. Shma pëlqen. Po bim pushime, s'kale maja. Tani fillojmë gjithin. E këmbës këtu. Ja ku e vum edhe një lopat. Tashi mundohet të vësh lopatën tjetër. Unë e kam prerë edhe tjetërën e kam këtu. Tani, më duhet që të ngjis të tubin këtu. Edhe do fillojmë gradualisht të krijojmë një natyrë ku rrin ky njeriu, ky fëmija që është zhytur për të kapur peshë ose për të parë peshqit. Duhet dhe pak vinovil. Për arsye sepse duhet që të ngjisim këtë tubin. Pipëm. Gendi, po? Po ti je zhytur vërtet, po shtu e kështu me të mërgat? Po. E po më tregoj që që ka të po shtja pepi? Unë pa shpesh, me një gjatë në gjyshme dhe guaska. Që të ati, vërë në një guaskë të ndjeri këtë i pipëra? Po. I ta qem të dhe pintori. Në baj si koleksion, jam shumë të bukur. Mm, ke në shpirë! As, po. Më sole, ca, të kishim bërë ca gjërat të bukura. Pa, Joni, zhytet e dhe aji, apo? Nuk zhytet aji, më pregon një qik. E, aji zhytet, po... Po, ti, Joni, që ka e të poshtë të ti? Pesh. Po, tjetër? Kandila. E të kandila? Po. Sa fëtë që kanë ato kandila, zhytetori?
Ashtu. Ka nevojë për sarraf ti? Po. Mund të duan? Për shembull, ti mund të bëj ka nevojë këtu. Peshku nxjerr edhe peshku rraf po ti. Shumë mirë. Dima. Ni u filloi të bëj. Po shfrytëzoj. Një bëj çik më të rregull të rrafët. Rrafët ku dalin nga uji, janë rrafë të vërtet, janë sfera të vërteta uji. Mundohemi, ashtu mos ju shpejtoni kur bëni rrafët. Në këtë rast të jenë pak të rregullt. Shi, unë po shtoj pikat të tilla. Dhe bëjmë një gjë të tillë. Fillojmë të sfumojmë një çik me dorë. Kështu. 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 Mund të shtojmë këto. Okej? Unë bëjmë dhe këta të shi. Fumëm një qikë ta? Po. Oke, okay? Jebi. Gjatë sa kohë që ne dhe punojmë fëmi, presim me kujdes që të nga ngjisi edhe një qikë të tubi, se e kam shumë qef të pipën që ne dhe pim, që ne dhe përdorim për të pirë lëngje, në këtë rrasë e kam përdorur në një funksion tjetër të bukët, sikur ky do të mari ajer me antë të këti tubit, nuk do pimë lëngje. Tu ka nevojë për një pikë zezë, ëh? Po. Mirë. Mund të përdorni këto. Po kjo është si Viktoria. Çfarë është? Ah, sa e bukur bjerë. Ti je barista ti bash. Po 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 po. Bjerë me dorën ta ngjis. Po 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 po. Tani baristët patjetër ngjiten këtu. Ku di unë? Vëm këtu. Këtu. Barista ti je Viktoria? Po. U shna mbyti me bariste. Bjerë, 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 këtu në mes të duarve, afër dorës së këtij. Mund ta lëm këtu poshtë? Shumë mirë. O gjendje ku shkoj unë atje te plazhi? Po. Po shoqta ka jamë. Edhe çfarë më ngjeron më gjithë Viktorin ku shkojnë të dhëtë? Çka tu? Shumë mirë, gjithë ata. I vunë gjithës? Po. Shumë mirë. Ti je Viktori nuk di fare. Vërë në një pikë. Urdhëro. Edhe çfarë bën ka jamë ku shkojnë të dhëtë ti je Viktori? E pa punës sa zhytën pinuj një herë mirë mirë. O janë këtu. E dyta punën. Kur dalim nga uji, mbasi kanë mbetur një 2-3 orë në ujë, kur i pyet si është uji, nga ata fëmijë vjen dhe thotë, "Vaj." Ka 3 orë që li brenda në ujë dhe vaj. Buza, buza është nxirr dhe është bërë gjithë i kokra kokra. Është bërë rrugë si peshqir, edhe vaj. Ka ish di unë se bëjnë fëmijë të deti. Tani, karavaja. Me kujdes do mundohem njëherë ta çoj në këmbë këtë veprën që bën me ndim aq më i ku. Po vore edhe këtu barishtën. Ku është barishtja? Gjiteni barishtën. Gjiteni me vonë. Ku është? Ku ta bën? Po shpeshku. Tu. Shumë mirë. A ta bën çik me një. Mhm. Gjithë. Shtu. Pa pëlqeni. Edhe tashi sikur duhet vjet ai kriçi i kaltra. Ku është ai? Ku u tonë të ai? U me zi e pres. Ai që kërë për ekspozita dhe një piktori, edhe së tonë këshu u tonë të piktura, që shëfë kanë të rohë, këshu. Edhe bu si studion dhe mama i amam të mjë. Normalisht është kërriqi më i mënqullë i lojt të ti, edhe kështu që të gjithë që ditën kërë e shojnë. Më i mënqullë i kriqave është ai. Shumë e bukur. Ngre mirë, të shohi mirë të krijimin tonë të qohë diqën. Me kujdes që në shpikëtoj. Ja ku jemi. Krupi, bëm tani një fëmi i cili zhytët në ujë. Êshtë një polun bari që diqën. Kjo i pas ka shkuar një qikë të unda. Tak, tak thim. Këta e vura për dëshirën time. Mund të dhe ta vizatoja, po të doja. Do më thënë, duke e bërë me të zezë, po në ma përgjeju që ta përdoja këtë. Në fakt duhet të jetë më pranë gojës dhe e bën duke zgjatur të tubin këtu dhe duke afruar këtë. Në këtë mënyrë. E rregullojmë dhe gjithë Viktoria. E rregullojmë se e kemi në dorë vetëm durim pak që të presim sa të nga ngjitet mirë ky tubi. Ani, në kënaqësinë tuaj, unë them se kjo është mirë. Besoj. Po.
Keni ndonjë gjë tjetër për shembull që ju kanë ngelur kështu që do thoni ta bëjmë edhe këtë? Ora. Tu që të duket shtati kur është shokomba kështu. Shumë mirë. Pa, shumë mirë. Si kam dëshirë? Filloj bëj edhe disa shtesa të tilla. Mund ta keni në dorë dhe jepini. Edhe pa, hajde gomar, hajde u vonove shumë. Na thua ta një herë ndonjë kuriozitet të bukur, se unë edhe katrat futohemi ku na vjen ti. Bebi po presim. Mirdita, unë jam Kërriqi. Do t'ju flas për një piktor të famshëm japonez. Ai quhet Hokusai dhe lindi në një familje artistësh në Japoni. Pastaj atë e mori një mjeshtër pikture që quhej Katsukawa Shunsho. Ai e mori si nxënës atë dhe rriti deri në moshën 20 vjeçare, ku ai filloi të vizatonte si një mjeshtër i vërtet. Aty mësoi dhe teknikën e gdhëndjes së drurit, me të cilat ai bënte edhe pikturat. Është një lloj i ndryshëm pikture që e bëjnë japonezët dhe që është me shtyp. Pra një plakë druri gdhëndet dhe i vjet si për një letër. Plaka e drurit është e ngjyrosur dhe ngjyra kalon tek letra dhe gjithashtu dhe gdhëndja që është bërë në dru. Këtë bëri dhe Hokusai, por ai bëri një gjë tjetër të jashtëzakonshme për kohën e tij. Në vitin 1700, e sipër në atë kohë pra, ai zbuloi artin evropian dhe mori shumë nga ky art. Të gjithë kujtojnë se Hokusai është piktori më tradicional në Japoni, po e kanë gabim. Ai është piktori më modernist në Japoni, pavarësisht se punoi në një kohë që quhej viti 1700. Por pikturat e tij, pavarësisht se janë japoneze, por kanë gjashmëri shumë dhe me teknikat që përdoreshin në Evropë. Ishte i vetmi piktor japonez i cili përvetsoi teknikat e pikturës evropiane dhe bëri një pikturë të mrekullueshme japoneze. Me këtë pikturë u njohën më vonë evropianët, të cilët kujtonin se Hokusai ishte një piktor thellësisht japonez, po ata nuk e dinin se ky piktor i famshëm që bori 30.000 piktura kishte marrë shumë nga piktura e tyre, dhe ata thonin ky është piktori në japonez i japonis, por e kishin gabim. Miru pafshim. Faleminderit. E habi fare. Brava. Ka shkuar deri në Japoni? Po. Po e çuditshme Kërriqi deri në Japoni? Kaltra? Unë kam dilja të Kërriqin që gjithë histori. Se ai u tën. U tën edhe ri në për galeri, ri me artist. Edhe ri 4 orë këshu për a pikturave. Nuk ishte e parë dhe dëgjua ndo një herë që një Kërriq të shoqërohet me artist. Por, që ka artist dhe vetë me sa duhet. Të shkuar në përmën të. As një herë në përmën. Karamaja, tani, për kënajsin tuaj dhe kënajsin tonë, ne dhe embaruam këtë që kishim për të bërë. Është një punë shumë e bukur. Mund të zgjidhni ngjyrat si ti doni. Nuk është thënë gjithmonë të kopjonim ngjyrat që bëj unë. Por mund të kopjoni këtë formë që kam vendosur këtu, po të gjithë të tjerat mund t'i lëvizni si të keni dëshirë. S'ka gjë, vriteni mendjen dhe zgjidhni si të doni ngjyrat. Tani këtë punë e mbaruam. Kjo është puna jonë e parë. Tash kemi edhe punë tjetër, a? Po. Për të bërë. Okej. E lëm këtu. Është kjo pjesa e pastrimit. Çfarë punë tjetër kemi ne për të bërë? Do bëjmë një peizazh të veçantë, të çuditshëm. Do ta parë ndonjëherë. Po do na duhet një letër. Një letër. Një letër e zezë e tillë. Tani, tu tani
do vëmë të gjithë gjërat që të krijojmë peizazhin, po do krijojmë një peizazh që duket natën. Pse? Një natë po rria tek liçeni artificial dhe po e shifja, u erësua, po shifja pjesën tjetër të qytetit që pasqyrohej dritat dhe format e qytetit pasqyroheshin në liçen. Dhe ishte shumë e bukur. Të uri. Domethënë gjithandej ishte si në errësirë. Po driçonin shtëpitë me ca drita të verdhë dhe të bardha, edhe pasqyroheshin të ujit. Edhe ishte një pjesë shumë e bukur. Më pëlqeu shumë edhe nuk më hiqej nga mendja. Zakonisht njëri i bën përshtypje gjëra të tilla. Se një njeri është një njeri, nuk është një deve. Kështu që edhe unë thash, do ta bëj këtë gjë që pash. Kështu duhet veproj çdo fëmijë kur shep në një gjë që i bën përshtypje. Pavarësisht nga rezultati, se si do t'i dalë ajo puna, kryesore është që ai ta nisi një herë ta bëj. Pastaj se zhvil ose vrisni mendjen. Tani do të fillojmë punën. Për të filluar punën do na duhet gazeta. Rëmuj, gazetë, rëmuj. Tani. Zakonisht do të zgjidhim gazeta ku nuk ka portrete njerëzish, sepse nuk na hyn në punë. Do na hyje në punë vetëm pjesët ku janë të shkruara. To do na hyje në punë. Tani, çfarë do bëjmë? Të gjitha këto neve do fillojmë të bëjmë një gjë të tillë. Në atë që pashun, në mendjen time, pallatet ishin të ndërtuara kështu. Dini ti bëni pallate? Po. Si i bëni? Hajde një. Urdhra. Me mundin tënde, urdhëroj letrën tënde. Unë e di si bëhen, por do bëj një variant time. Dhe shi, e mira është që gjithë të gazetë, ti du të vazhdosh pallatin dhe këtej, dhe këtej, dhe këtej, dhe këtu. Në më vend që të presim vetëm pjesë të voçkla, në të presim dhe të ngjisim, po të shfrytëzojmë gjithë të faqe. Në më vend të vazhdoj arkitektura e përthyer me shkallë. Ai qytet që pash ishte në këtë mënyrë. Do bëj disa pallate? Po, bën disa pallate, ja. Po të ndihmoj edhe unë. Pra, mund të nxjerrim këtë formë duke e bërë në një letër. Pastaj, unë e bëra një letër çfarë do, sepse nuk më intereson, po më intereson që gjithë këtë ta bëj në një gazetë. Pak a shumë zora këtë formë. Nuk është ajo që kam parë tamam. Por do mundohem t'i afrohemi. Tani, na duhet një gjë tjetër. Shumë mirë. Do duhet një letër më e zezë se sa kjo që kam zgjedhur. Kjo nuk është ama më e zezë. Është pak gri. Do më duhet një letër e zezë sepse dua që të krijoj kontraste të forta. Tashi pritini me të gëshërat o të gjitha. Ja ku kam një letër të zezë fare. Po fare. Çfarë më duhet? Një laps sa të vëj shenjën. Është një shkumës dhe më duhet vetëm për të bërë një shenjë. Çfarë pash unë aty? Atë që pash do t'ua bëj këtu. Po kam bëtur në mundje të Kur ta erdhe në letër, do të duhet nga mumja dhe viktorit. Bëra këtë formë. Është formë e thjeshtë. Qfar është kjo forma që bëra unë? Duke e parë nga darë, për para palateve, kishte disa penë. Por në ersirë, ato nuk janë më jeshile. Në ersirë, ato janë plotësisht të zeza. Atëherë dhe unë të gjë do bëjë. Pra, mora dhe kopjova gjithë formën që linë të ajo e zeze e penëve, bi grupin e pallateve të bardha. Që do më dohëm të pres. Nuk më duhet. E, eqim. Tani, shumë mirë. Iqe dhe këto priti krup. Nuk në duhet. Do filloni që ti gjisim nga dal nga dal. Ta shi, qëfar duhet? Kam një gjë. Ja ku prej një grup me palate.
Ja, një grup tjetër me pallate. Çfarë ka kjo? Pallati ka hyrje dalje. Nuk është se do ta bëjnë fiks, a? Po bëjnë një të përgjithshme të atyre, atyre. Bëjnë një diçka të tillë e para punës. Krijojmë një tajerë këtu, më të trash, që të duket sikur pallatet kanë pak volum. Dobra, kjo duhet të jetë e zeza më e trash, këtu anash. Të gjitha duhet të kenë një të zezë të trash. Njërë nga në, fillova të atrash vizën. Nuk i lash njësoj të gjithë vizët. Nga një anë do t'i nëzirë më të trasha. Dhe tashi, do filloj dhe të shtoj kuadratat të tila. Një vizë të tila. E zëmë se kjo është një balkon, kjo është një thyrë tjetër. Po t'i shofish pallatet nga larkë të gjitha kështu duken. Kanë të thelluara, varet si mbas arkitekturës të tyre. Unë e krijova në këtë mënyrë. Po filloj dhe po vë kuadrata të tilla. Mund ta bëjmë këtë gjë. Urdhëra. Tani, çfarë do bëjmë? Ma morë për të ma prera? Tani, dirit. Pa i presëm të ema. Shumje. Çfarë do bëjmë tani? Me që e kam edhe këtë lefrën, unë e bëra jo për ta vendosim këtu, po pa më pëlqenka. Dhe do të bëjmë disa plane. Filloj prap. Dhe bëj trashin nga një anë. Shumë mirë, okay? Vetëm fillo dhe bëj bëjmë thjesht 4 ora të tillë. Të çrregullt. Nëse mbushin të gjithën. Edhe kaq sa kemi bërë, to na japin idenë e pallatit. Ja ku e kam edhe unë në këtë mënyrë. Kam më të pasur se këto. Çfarë do bëjmë? Do fillojmë të ngjisim nga dal nga dal. Bikë të letrën gri. Ok? Gjithë të t'i keni? Po. Shumë mirë. E përre? Faleminderit! Ka me një pjesë të këtu të gjithë. Tu ta shikë këtë pjesë, po e bëj unë me shpetësi. Kemi më kemë dimuar shumë. Urdra! Unë për e gjithë mund të mirë të janë kurio, vetëm, që të bëjë një kur të rinë të një. E ku shë di? Po ti zërgjë pitorit, kur ishe ka që vogur, që do jetë bëjë kur të rinë të shatë? Se mbaj mend. Nuk e mbaj mend pa. Astronaut do e bësh çu çu pitoj. Jo, jo, astronaut, jo, nuk po kam pasur qejf të fluturoj. Ma merreshin mend. Ja ku e kam të prerën gati. Tashi do fillojmë të ngjisim gjërat që të ngjisen unë këtu. Ky është një grup me pemë që është përpara pallateve. Pastaj vjen liçeni. Por natën ky grup pemë që ditën duket jeshil, natën duket plotësisht i errët. Dhe këtë gjë po bëj. Tani, fillojmë. Këtë mund të ta vë. Po thuajse nuk kanë gjëra të rrozën që ka kështu të bukur. Pëlqen kjo? Po shumë e bukur është. Pëlqen kështu. Nuk do ta prish kefin. Mua më pëlqen. Shumë mirë. Tani, gjitha këto do t'i vëm këtu poshtë. Okej? Po. Në rregull. Tashi filloni dhe kompozoheni. Si t'ju pëlqej. E gjitha do vi këtu poshtë kësaj. Shumë mirë. Deri në fund çoja. Mos ket pjesë. Shumë mirë. Gjithashtu dhe ti. Bukuri. Çik të shtyj një çik më këtë, më këtë. Të sjellim një çik më këtë. Këtë e vëm pak më përpara. Te nuk bëm dyra sallate që ti fitore. Tuk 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 tuk. Shumë mirë. Këtë ta vëm më lart? Po, më lart. A do të bëjmë një grup tjetër? Themë se është të mirë. Ka një gjë tjetër. Duhet të fillojmë të ngjisim këto. Pastaj do fillojmë dhe do merremi pak me ujrat këtu poshtë. Okej? Me liçenin. Tani, mundoni, filloni. Ngjisim në fillim gazetat. Pastaj do ngjisim të zezën. Ka një gjë tjetër.
po. Po ti në që klasë e? Unë jam në klasë të gjashtë. Po ju duhet jemi të dy në klasë të gjashtë, apo? Po, të dy jemi. E, po ju e keni menduar se që keni të shirë të bojni? Po. Që ju po qenë të shkolla, që keni të shirë të bojni? Ku të rritëm? Po, kur të rritësh? Po, ku të rritëm? Dua të bëjmë aktore. Ue, që kërësime? Edhe shkrimtar më pëlqen. Edhe shkrimtar të pëlqen? Po. Uj, bravo dhe Viktori, që shumë i veçan më pëlqen. Kjo po, pak fëmija thonë një gjithë të tjilë. Po pra, po Joni e ka menduar që të bëjtë për kërësime? Po. Që të pëlqen që? Futbolist. Futbolist? Ue, e dini ju që Viktori që nga njerë sporti, është nuk shu entuziast të sa arti. Pa, tjetër. Bo një gollë a i? Durat rokitje të papara, njerëzit që bërtasin për ty, i të qmëndur. Jështë të qmëndur, Viktori. Po, thua ti për këto qpatën unë një gol bëra. Këta pasaj janë dhe ullur që të gjithë, rahat janë, qpatën këta, ishë mire bukur. Si rrë, bërtasin të gjithë. Êshtë e qudiqme. Tani, prit një minut, po në ndova një gjë, para se ta vëmë këtë më përqenë që të kryoj një kontrast. Kontrasti vjen nga përbalja e të ertës me të ndryquarën. Dhe shi, unë kam qirë që të shrydzoj dhe këtë si malë, ta bëj një gjithë të tijun. Mirë, dhe shi, gjithë. Shumë, dhe shi, gjithë. Kua e kënë mund të ngjisish? Në një dritim, shumë mirë. Dhe, të bë, po. A, aty dhe dhore, aty dhe dhore. Ere, unë po përte këtu. E vura këtë të zezën që të siloj të kryojmë një dalim nga qieli i erët, nga kjo më erët a fare. Dhe normalisht ashtu ishte, kjo ishte më erët zisa qieli. Atër në duhet vëmë dhe këtë. Gjeja një vëndin dhe virin edhe këtë. Kua e ka vëndis? Shumë mirë. Por nuk do të lëmë bëshloj që këtu. Po, Redinja ka emrin. E qëtëm. Mund të kryojm drita këtu ne? Kryojm do drita këtu, apo do nga duhen? Redura njerë, bëjmë një gjë. Në qëse neve do vëm drita aty, atëre do bëjmë një gjë këtu. Qëse vëm një drit këtu, kjo drit do nga dali këtu. Po. Do ta bëjmë në ndërprerje. Qëse një drit tjetër është këtu, po e përcaktojmë një pikë rozë. Atere, edhe këtë duha bëjmë këtu. Do t'a vazhdojmë një qikë shumë. Do t'a vazhdojmë një qikë shumë. Mirë, qyteti ka drita të shumë vojshme. Zgjidhni... Zgjidhni një shilla. Zgjidhni një shilla. E dita në shkojnë mendje që Viktori? Po, këtu ke qëllin në... Se në të një të veqëshe bëjmë zelin, bëjmë hanën. Të më ta bëjmë një hanën tuk e qëllin.
A tjetër, rënën e keni. Keni rënën e keni dorë ta bëni. Ti pa çepë. Tani. Tani, kanë një gjë. Kanë ngjyrë të verdhë, sepse dua një të verdhë të fortë që dua ta vë patjetër që të më ngjajë me dritën. Atëherë do më duhet një tenel i hollë me një majë të hollë ose në fund të fundit edhe një pastrus nga ato të veshëve. Më duhet që të vë pikat këtu. Për shembull, e nisën me të verdhë. Një pikë të verdhë. Një pikë të verdhë. Tu ku kanë vënë unë të verdhat, normalisht drita do zbresi përsëri e verdh edhe këtu. Hm? Më kështu? Këtu vje dhe pasqyrohet në ujë. Në këtë mënyrë. Okej? Okay? Tani, vini ngjyrat si ti doni. Ja ku i keni. Dritat janë të kaltra, të kuqe, të verdha, jeshile. Liri një si t'u pëlqej. Dhe, ja ku jemi, ta ngrejmë, ta shusim. Po, dhe një kusër njura ju të preferuar. E një? Njura ime është... Ja ku fillon edhe puna, po merë... Atë... Atë hajrin që i thonë që është shu... Duke sikur është një qytet për vërteti. Sikur po plëcohet që të shumë. Sikur po plëcohet, këshu që... Ani, keni punë dhe punoni. Vritë një mundjen, si do jenë ujrat. Ja tem të të punë gjurë në dhe të ime është ngjyra e... Jeshile. Jeshile? Edhe e kaltra. E kaltra? E po. Se mdojtë jeshile atë në të që piktori? Po, ja, hajtë në fupo. E, është një jeshile, një qikë shtu. Po, do të bëjmë e në të jeshile. Po, të ja u një këtë ngjyrë në preferuar. Të kaltën. Të kajtë rëndë dhe piktori. Kam qef të bëj edhe atë hënën me që e kishe dëshirë, do bëj një hënë rrumbullake të plot. E dikëse, ajo hëna na jep shkëllqim të një qeni të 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 të. Ja ku e bëj një hënë. Më të madhe. Po jetë madhe një hënë. Bëj një më të madhe. A shumë për qenë, a shumë? Shumë je. Ti përdojnë të ndë? Përdojnë, ma në spyës një mënë. Shti u thotë mëndja, bëjnë. Edhe po doli keqë, po në uprishë, ma se vrisë një mëndje. Gjërët e mira nuk kanë dajë gjithmonë me njëherë. Njërësit kanë vuajtur deri sa ti bëjnë. Prova të nëzirë nga të. Më të keni prik. Shumë e bukur. Da, pa që që kamina ta e bukur shë shpitori. Shumë e bukur. Më kryoj një këshu. Tani, ta qojnë dhe njerë? Ju shof njerë? Në të pejtajit ka jamaja. Shumë bukur. Hmm? Po. Po qenë? Shumë. Tani, këtu si do jetë. Si e mendoni me mundin tuaj. Qa ka nevoj kjo? Ka nevoj për një gjë. Ka nevoj për disa të zeza. Në cilat unë do t'i votani. Pa shëmbull. Tu ku ka ndërprerje, që e kam lënë në bosh. Tu ka nevoj që të vinë disa të zeza. Tu. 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 Sepse liqeni frynë e. Kryon në valzime. Kryon disa viza. Atere, to janë ato vizat që po i vazhdojmë. Edhe këtej, dhe gjitha ku janë, neve do vëmë zezën këtu. Këtë bë, shloj qëtë. Okej? Po. Urdhe. Pra, edhe njërë t'ja pojtë të ditur dhe gjithë fëmijëve. Mi, bara një gjithë të tilë, ndërprerit e ngjyrave që i kam lënë këtu bësh, unë fillova dhe i zura të gjitha me të zeza. Kështu do bëhet për të gjitha që kam lënë të pa prekura me ngjyrë. Tu do vëm vetëm të zezat, dërsa këtu do ngelin vetëm dritat. Dhe puna fillon dhe bëhet ajo që ne kërkojmë. Kështu që po i lë familjet të mbarojnë punën e tyre, dhe do ikim që të prezantojmë pikturat. Mire? Po. Më ke sjellë, çam them, ke sjellë skulptur, edhe sa pikturat bukra. Po. Të dy më keni sjellë. Oke, okay. Atëre, ikim shohim pikturat. Mirë? Fëmi, me që folëm në fillim,
që dy vëllezrit, dy binjakët, kanë sjellë punë dhe duhet të tregojnë se çka kanë bërë, tash jemi këtu. Edhe shohim se çka kanë bërë dy vëllezrit. Nganjëherë dhe më ngatrojnë se nga që janë të dy bashkë edhe nganjëherë duket sikur ngjajnë me njëri tjetrin edhe kur pikturojnë. Ani dua të di e kujt është e jotja? Kjo. Kjo është e jotja? Po. Po çfarë është kjo? Një makinë? Këto të dyja çfarë janë? Nitro. Nitro. O, janë ato makinat e shpejtësisë. Ah, më pëlqen. Vetëm një pyetje kam. Si nuk ja ke bërë dhe rrotat? Po, ashtu e ka një parë në figurë. Mirë, ashtu e pen figurë dhe më pëlqen që e bërë si që e pen figurë. Pse vrave një herë mendjen, po sikur ti shtoj dhe dy të zeza këtu për shembull. I kishe prerë dy harqe të zeza dhe ai kishte ngjitur tre, tre, tre që ngjanë si rrot. Një mendim. Megjithatë më pëlqejn ngjyrat. Kush ishin ngjyrat? Jo, atë ndryshova. E ndryshova vetë. Mirë. Gjithmonë kur kopjoni, mund të ndryshoni edhe ngjyrat sipas dëshirës tuaj, sepse ju bën mirë, ju vën në punë turin. Tani, edhe kjo puna tjetër këtu? Ejna. E jotja. Shof që të pëlqen kanë më shumë të bën ke kështu si si stampa, si postera. Hm? Po. Mos më thuash që do fillosh të bësh tatu kur të rritesh. Jo. E dorën e ke të saktë. Prandaj pa thash të gjë. Tani çfarë është kjo? Kjo është një jam bazuar në një film. O çini një dalmatët. Po. Dhe kjo është tema e filmit. Po. Shumë e bukur. Tani. Po kjo. Ja, jo, kjo është e Gentit. Kjo është e jotja. No. Shumë e bukur. Tasmania më pëlqen shumë. Është personazh shumë i bukur. Tani, të gjithën e bëre me dorë të lirë. Po, është me dorë të lirë. Domethënë, e pe një vizatim e bëre të gjithën, ëh? Do të thotë i vuri letra sipër letre. Jo, jo. Shumë mirë. Vizatimi është korrekt. Më pëlqen. Është i bukur meksikan, një. Po, tani, ke dhe një gjë të bukur në dorë që më pëlqen shumë, po dhe ti tjetri ke një gjë të bukur në dorë që e bën ashtu të ulur. Çfarë është kjo? Peshkaqen. Kush e bëri? Unë. Shumë i bukur peshkaqeni. Shumë, shumë, shumë i bukur. Sa të është dashur për ta bërë këtë? Është një peshkaqen. Është me vërtet një peshkaqen. I ka shkuar tamam siç është peshkaqeni, po është e ka të bardhë sipër kri, po ka edhe disa të prera këtu, po ka edhe dhëmbët. Punë shumë e bukur, ka pëlqen shumë. E peni një foto, besoj? Po. Bukur. E shi pare atje, që ke në dorë? Kjo është një Luan. Luane, ma jeti qikë, sa e bukur. Shof që të pëlqen ka më shumë të bënke skulpturë se sa pikturë? Po. Dhe besoj se je më mirë në skulpturë se sa në pikturë? Po. Luani është shumë, shumë, shumë i bukur. Më pëlqen shumë. Është një punë shumë, dhe është edhe punë e imët. Do të thënë e bërë e vogël dhe e bërë me gjëra të vogla dhe të imta, është pak e vështirë për ta bërë. Urëro. Mbaj në kujdes. Urëro, me peshkaqin, kujdes gishtin, mos ta haj. Edhe faleminderit, keni sjell punë shumë të mirë, më pëlqen. Edhe për ndihmën gjithashtu faleminderit. Edhe Kalamaja. Miru pafshim. Akoma me përsëri. Thank you.